Shëndetësia dhe gjendja e spitaleve sot është një nga dështimet spektakulare të Edi Ramës, që jo vetëm nuk u bë falas, por po kushton tmerrsisht shumë shtrenjtë shqiptarëve. Në vend që të kujdeset për prioritetet bazë, Edi Rama ka nisur betejën me mjekët dhe infermierët, duke shpallur testimin për ta. Ky testim është i paligjshëm, është diskriminues, është korruptiv, sepse mjekët dhe infermierët do të vlerësohen nga Edi Rama.